Priton mu qu në ora 4 e gjys. Jo, ma me nxis pres, mos rritë me ardhë mi nshu. Me nxis pres. A di kështu me gjithë që, nga, që atë minutë që unë të përjtoj, nuk më shëni dhanë më mra. Si të përjtoj, veç i ditë me bëj ku kubra ko mi nshu dhat, unë mos moj dhanë. Atër foli vetë me vetë, më thëmë, sa puna në terezi, edhe po këshyr pisha stat, po i heki se sa puna mirë. E për qumsht e produkte tjera qumshtore, a ka interes prej banorëve, prej qytetarëve për mi konsumu? Po, qyteti Gjakovës gjithmonë është i njohur në qytetarët, Gjakovar, si thujmë në qytetit, për bilmet janë numër 1. E shijojnë, e hajnë bilmetin, nuk e këshyrin çmimin, bilmetin e zgjedhin. Është si janë si qytet, është i njohur si qytet, në Kosovë, në Shqipëni, në krejt thuj aty, qytetarët janë njerëzit më zotni e më, qytetari i Gjakovës për bilmet janë numër 1. Janë konër pra lufta, ma se në fëmijë kom shit me karrakalin nëpër shtëpia, nëpër Gjakovë. Thuj aty jam rrit nëpër qytet, tu qu tomël. Kështu si tomli, djathi, kosi krejt janë të kërkuar veç aki. Veç ai Zoti me bë, çka ka. A dallon shumë prej në çmim prej një personi tjetër që mon dele qumshti vet me qumshtin, po mendoj qumshti dele thua me qumshtin tjetër, a ka ndaj dallim më në çmim? Po boll mirë se e shtrove këtë pyetje, shumë e vanë e shtrove. Tomli këtyne është i veçantë. Nëse ka mundësi, nëse është e mundshme veç bullica, nëse e ka tomlin ma trash. Nështë bullica ka mundësi, e ka tomlin ma trash, ma të ndryshëm. Tash s'po di si ako mat, se për dha tjera s'janë shprehje. 30 euro bën kila djathit, dhe me një shtatur. Me një shtatur e kanë 50. Këto njerëzit Pse per shtrejtën me një shtatur? Po, mos jam mundësu me e marrë gjithkosh. E merr veç zotnia. 30 euro shes kilën sot. Sot për sot. Vjetë e kom pas 20. Kurse tjerët më thirrin hajde merr djath ose e shesin 8 euro, 10 euro, shkojnë t'i lutë restorantat. Unë e ka dash Zoti. Aza erdhe qëtu reklamat e rrjetet sociale, po bojnë atë punën e vet. Ose edhe pastërtia madhe, niveli i madh i pastërtisë, i mënyra bot veten. Tash diçka hanë pyetje këtu, se 30 euro me ble kilën djathit të bukur shtrejt, po. Nuk kam, Edhe me qatë çmim edhe ka interes për me ble. Se kam një krim të shtëpia. Që tash me dash m'ja fqit me hongën, nuk e kam një copë. Krejt do më thonë kanë ecë. Sot bile këqyra, di do është ta mja u punë, thash, hajt, se të nërët ku vjet dikush prej media, kam qef një respektu pak. Thash, hajt ta ditë, nuk pasi ta krym, se nëzaj të smundem, ta krym, thash, do djath, as një grim djath nuk i shkon. A pretendon mu zgjeru me marrë sa ma shumë dele? Po, unë e kom pas ma heret, ku i na konë si shtëpi e madhe, bashkë deri në 520 copa. Po tash jam vete me gru me fëmi, nuk kam interes me bo shumë, se ku të bëjsh numër shumë nuk mundesh me i kqyr, edhe këtu atëherë veç i sheh, të cof, të jo dhimt komt, zhuga, s'kan kontroll, nuk mundesh më me kontroll. A disa letë me thonë sa copa i ki 300, 400, 500. Se mu më thojnë shpesh ka herë më shtrojnë pyetje, më thojnë, pa i burti me 80 copa, i 100 copa, shka e kanë bën njerëzit i kanë ka 500. Po njerëzit i kanë ka 500, pa e ke pa në çfarë jetë rrënujnë. Tash me shkuajtje duhet me dheq të qizmet me vesh mine për shtallat tyne. Si për fund, kisha pas qef edhe mi pa edhe ma nga ofër, edhe mi këshyr delet, mi marr po me kamera, edhe nëse kishe mujt me thirr një dele qëtu për ofër, edhe në atë mënyrën tonë se qysh i thirr delet një çoban. Tash është nxehtë, tash me na ardhë edhe kallabllak për njerëzve, për shes që është larguen pak, po na mundë me nxon një edhe me spjegu pak qëtracën si viglush si është. Po, si.